Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Del videoja, Iliri fillon shan dhe produksionin. Një video e minutave të fundit që po qarkullon në rrjet tregon se tensionet mes Ilir Shaqirit dhe Mozës nuk janë qetësuar. Edhe pas debateve të fundit pranë pishinës, balerini dëgjohet duke përdorur një fjalor të ashpër ndaj banoreve të tjera, duke shpërfillur edhe vërejtjet e produksionit. Në materialin e publikuar, Iliri dëgjohet mjaft i nervozuar teksa i referohet Mozës dhe aleatëve të saj në lojë me fjalët Plera, treshterpa janë. Në atë moment ka ndërhyrë menjëherë regjia përmes autoparlantëve duke i tërhequr vëmendjen me fjalët, Ilir kujdes mikrofonin. Megjithatë, ky paralajmërim nuk e ka ndaluar konkurrentin, i cili është kthyer nga kamera duke përsëritur ofendimin. Treshterpa, do ta them përsëri, doni ta dëgjoni prapë, treshterpa. Ky reagim ka sjellë sërish kërkesa nga ndjekësit në rrjetet sociale për masa më të rrepta disiplinore, pasi balerini jo vetëm që ka përsëritur fjalor fyes, por ka sfiduar hapur edhe urdhrat e produksionit.